Përshëndetje të dashur miq, ndodhemi në ambientet e ambasadës sonë fotografi. Kemi ardhur sot tek këtu pikërisht për një libër. Një libër e shkruar nga Armela Hysi. Një libër, një roman filozofik. Armela na prezanton sot librin e saj, romanin Preki në mjegull. Faleminderit shumë për ftesën. Ishte një radhë e veçantë, shumë e bukur dhe shumë e ngrohtë. Falenderoj për intervistën në rubrikën tonë, sot programi jush. Do ta filloj në fillim me një pyetje shumë të thjeshtë. Më prezanto pak Armela Hysën për te faqeve të librit. Unë gjithmonë prezentohem si mama e 2 fëmijëve të mrekullueshëm edhe të jashtëzakonshëm për jetën time. Edhe e 10 libra. Ky është libri i 10. 9 të tjerët kanë qenë poezi dhe teori mbi poezinë dhe kritika, kurse tani për të parë vim me një roman, i cili nuk besoj se do jetë i fundit, sepse kam disa romane në mendje, në skelet, në punë e sipër, po ky nxitoi dhe doli në mes të të gjithëve e i shtyu kështu dhe doli përpara. Pikërisht doja të pyesja që ne kemi njohur Armelën në poezi. Aty je shprehur me gjithë shpirtin tënd. Si lindi ideja të shkruash këtë roman filozofik për këtë temë? Kam një mikesh letrare, Ada Çapu. Është një letrare me të cilën njihem shumë herët. Edhe ajo më thot, i thoshte gjithmonë tim vllai, se kur jepte librat e mi Adës dhe i thoshte që pse nuk shkruan prozë. Dhe unë gjithmonë i thosha sepse proza për mua do një trajtësisht atë ndjenjë. Dhe po ti marrësh poezitë e mia janë si libra të vegjël me shumë pak resta. Edhe janë dhe goxha prozatike për nga formulimi i tyre, por aty mbaron për pak kohë dhe me atë ndjenjë që je mund ta kurorzosh. Kurse romani do një tjetër për mua, një tjetër frymëzim që të mbaj gjatë. Dhe ndonjëherë i them vetes, po sa pas kam shkruar sepse e bëja madje këtë edhe me një nga redaktorët e gazetës Athinës, Sonilën edhe Irën, i thosha, ajo që më bën përshtypje është se sa herë hyet në prozë vetëm fshin. Edhe do t'i kuptoj kur e shkruaj që kam kaq shumë për të fshirë. Domethënë normalisht kam shkruar gjithmonë prozë, por asnjëherë nuk guxova ta botoj. Që Robert Goro i pari që më tha, bën është roman, mos e lër, domethënë atëre mos e shkëllon dhe atëre erdhi domethënë në libër. Duke ndjekur të gjithë bisedën e sotme dhe parafolisit që folën dhe shtjelluan pak a shumë në librin, më ngjallë atë kurreshtjen që do ta lexoj dhe shumë vëmendje se të gjithë në kohën e Covidit kemi një histori. Edhe tani që flas, unë e kam përjetuar personalisht edhe në familje dhe janë të vërteta ato dhëna që u dëgjuan. Kështu që besoj që duke lexuar librin do ta gjej dhe unë veten tek ky libër. Lexuesit, duke ikur ose duke mbaruar këtë libër, çfarë do t'i mbetet në mendje dhe çfarë do t'i bëjë përshtypje tani? Përveç se për shkrimin mbi Covid që e jetuan të tërë, kështu që më besoj për ka një gjë të mirë ky libër që kush e lexon thotë, ua vërtet i jetuan, por nuk i kishim rreshtuar në mendje. Unë kam një poezi ku them ajo që na vret shumë keq është pakëzimi i rremit çdo ndjenje. E kështu e kam dhe kur ke një pakëzim të rremit në mendje, këtu ka të mirën që çdo lexues do gjej veten, por nga ana tjetër do mund të thotë, këtë e kisha menduar dhe unë, ose këtë se kisha menduar dhe vërtet është një nga ose do thotë jo, si jam dakord me këtë sepse unë mendoj kështu, por s'ka njeri që nuk do ketë një farë implikimi brenda historisë. Edhe se kjo më ka ndodhur domethënë derisa erdhi në treg, më ka ndodhur me të gjithë që e kanë paralexuar.
Por, gjithashtu, të gjithë do doja ti falenderoja. Ajo që do doja shumë të falenderoja është Ornela Musabelliu, redaktorja ime e librit që e mblodhi librin, domethënë dhe më dha besimin që është fiks për të votuar, por sepse kishte të gjitha të dashurinë që pata unë për librin për ta votuar dhe kaq shumë sakrificë bërim mbi librin sa punonin netëve të gjata vonë dhe është një nga njerëzit që e mbylli librin. Të gjithë njerëzit e tjerë shumë vërtet, si ata që folën, si shumë të tjerë, Dritani, Festimi, fëmijët e mi, të gjithë e lexuan mamin, të gjithë e lexuan, të gjithë kishin diçka për të mështuar. Alma i Bizekollari dhe Elona Gjergot, dy shkrimtare dhe njerëz shumë të njohur këtu në komunitet. Të dyja më dhanë diçka që unë thash, okej, do e ndryshoj sepse ajo perspektivë ndoshta unë si kisha më mirë bravo. Dhe po them pata shumë illustrime të ndryshme. Po, derisa Kjo është shumë gjë pozitive. Zakonisht unë personalisht kur lexoj një roman, kam qejf në fund të romanit të ketë diçka pozitive. Ky roman ka diçka pozitive, na lë pozitivitet në fund apo kemi negativitet? Unë pretendoj se ky është edhe arsye pse u shkruaj romani, që të ngelemi tek jeta vazhdon, çfarëdo që të kalojmë dhe jo se vazhdon pa dhimbje, por vazhdon duke qëndruar pranë njëri tjetrit. Me fjalë, ky është mesazhi që do na lë libri. Mesazhi mendoj se është që jemi kaq shumë të lidhur njëri me tjetrin dhe ndoshta nuk e kuptojmë, por kur mbyllemi në vetvete dhe nuk e lëm jetën të hyjë brenda dhe ne të marrim pjesë krejtësisht në të gjitha mënyrat me njëri tjetrin të lidhemi dhe të marrim pjesë në jetë, atëherë i bëjmë keq vetëm vetes, por njëri tjetrit. Dhe është shumë e rëndësishme të kuptojmë që jeta e pa jetuar nuk është kur ndodh një tragjedi, qoftë edhe kur ikim, por është kur e përditshmja nuk jetohet dhe kalohet pa e kuptuar, pa e perceptuar që është jetë, që është një gjë magjike nga vetë. Armela, të uroj suksese, këtë luftim të mbarë të roman, dhe mirë takoshim në takimet të ardhshme, në promovimet të ardhshme, presim shumë nga ty. Falenderoj shumë. Unë falenderoj, i uroj shumë suksese. Edhe emisionit tuaj, edhe televizionit, të gjithë ndërmarrjes tuaj është një ndërmarrje me peshë dhe e dim që gjërat fillojnë nga pak, po pastaj evoluojnë, edhe unë ju uroj të ecni sa më mirë, të keni sa më shumë sukses dhe të përfshihni sa më shumë dhe njerëz. Kjo është edhe rubrika, sofra pranë jush, në çdo aktivitet të jemi pranë jush. Faleminderit. Mirupafshim. Faleminderit. Ishte një natë